Ua të gjithë zotin Lekaj. Nuk shkullet më zotin Martin, të lutem. Krimi bën namin, vjedh, droga bën namin. Po, kjo është e vërteta. Ne do t'i bijem çdo zile dhe çdo këmbane për këtë gjë. Inshallah ju dëgjoj. Tani unë mendoj. Edhe mendimin tuaj, mendimin e medjave. Kapini bëjini çështje këto të gjitha. Siç tha zoti. Kaq. Mozo, të gjitha denoncimet që bën opozita janë një gjë krejt e shëndetshme për demokracinë, ashtu siç edhe çdo protest qytetare apo e iniciuar nga opozita është një gjë shumë e shëndetshme për demokracinë. Gjithë problemi, mendoj që në rezultante duhet parë tek fakti se si do të ndryshoj, ose më saktë si do të vi në pushtet opozita pas gjithë këtyre gjërave që ndodhen me qeverinë në Shqipëri. Unë mendoj që opozita nuk e ka besueshmërinë e duhur, paktën edhe për zgjedhjet e vitit 2025. Mi, për të besueshmërinë, sa është? Ka qeverisë shumë keq këto 10 vite opozita. E ka qelbur, e ka quar vendin sa s'mban më. Po, la mundet ta mbaroj. Një sekondë, vetëm ta mbaroj zotin. Kush? Kush? Hajde flasim për problemin, po ta lëmë opozitën. Jo, jo, mund drejtoj se e mirë pres, nuk kam asnjë lloj, ta ndeshmërisht. Po flasim për problemin e madh që kemi përpara, po nuk është problemi vendit opozita. Kush u dha hujin të varret në selinë e PD-s? Kush investoi për atë? Prito, prit. Kush investoi? Kush investoi? Absolutisht po. Po si ajo? Absolutisht po, ta them unë që po. Absolutisht po. Kush investoi? Kush investoi? Është lëvizje e durë ky rikthimi i opozitës tek protestat. Është lëvizje e durë, problemi është se sa ja arrin. Do të çojë ku? Gjithë problemi është ajo që tha. Ngelet për ta parë. Kolegu, problemi është jo tek sasia e protestave, tek numri i njerëzve. Në qoftë se ti nuk bën nga 1.000, 5.000, nga 5.000, 10.000, nga 10.000, 20, apo 50.000, atëherë nuk vjen në pushtet. Kjo është problemi. A mund të them diçka? Po thuaj. Edi Rama erdhi në 2013 në pushtet, sa protesta bëri? Se në qoftë se këtu mendojmë që ne vim në pushtet, vetëm me protesta, nuk e them, por them që ne duhet të protestojmë. Erdhi me frym. Po që frym. Erdhi me frym. Po që frym. Po që frym. Po që frym tani. Atë njeri unë që i nëzori njerëzit në bulevard dhe që i qoj në vdekje, me atë tjetërin vajtje dhe lidhi e tha që nuk quhet kjo tha. Se nuk është i njërë meta i korruptuar, po është sistemi që korrupton njerëzit. A që mire ka sa zbërët. Është kjo sistem që ka korruptuar, që ka ngritur i Dirame që ka korruptuar gjithë shka. Pytja më me vënd. Po pra. Në qoftë se do të flas me shumë dëshmëri, po të them që unë kam pikpytet e mija dhe kam opsionet e mija për këtë pyetje. Por një gjë është e sigurt, në të gjitha skenaret që ne kemi për ta shkullur këtë, protesta është e pashmangshme. Nëse ne nuk dalim të flasim, nëse ne nuk bërtasim, nëse ne nuk e mbajmë gjallë kauzën shoqërore për hir të Shqipërisë kësaj radhe, jo vetëm për hir të opozitës, kjo gjë është e destinuar që të shkojë aty ku kanë vajtur shumë e shumë kauza të tjera shumë të drejta që janë ngritur vite më vite më parë. Kjo unë mendoj që duhet kemi një dakordsi të gjithë bashkë këtu. Opozitës mund t'i bëhen në këtë situatë që është, që ka qënë, mund t'i bëhen 100 vrejtë dhe drejta. Mund t'i bëhen 100 kritika dhe janë mëse drejta. Jam shumë të temër kritik me të mitun nga që janë edhe të tjerët. Por, në ka një gjë që kjo opozitë sot duhet përkrahur, është pikërisht këtë qastë. Pse them duhet përkrahur? Se është një opozit që është shkallëmuar, është investuar që është sjellë. Është kriminalizuar shoqëria për ta sjellë shoqëri. Jan bler vota për këtë gjë. E kanë shkallëmuar nga gjitha anët. Dhe në çastet, dhe në çastet, më falni. Dhe në çastet kur opozita çohet, bashkohet dhe arrin të tensionojë, ne kemi nevojë për një çështje. Në mbrojtje dhe bëra vetëm për protestën, se pastaj te problematikat e opozitës. Tu është, po Martini me drejtë se po zoti Leka. Me të drejtë ngriti një çështje, si do ta shkulni? Dhe kjo është çështja thelbësore.